Shtatambasador nga vende të ndryshme të botës në Maqedoninë e Veriut janë dalur fundjavën e kaluar në Korçë për të vizituar qytetin. Ata janë shprehur të impresionuar nga bukuria e Korçës dhe kanë treguar interesin dhe dëshirën që të kthehen sërish. Muzet e qytetit, por edhe pazari vjetër kanë qenë vendet më atraktive për ta. Pjesa dërmuese e ambasadorëve të cilët sollëm në Korçë për të promovuar Korçën dhe turizmin në përgjithësi, e kanë për herë të parë dhe ata mbetën shumë të impresionuar nga bukuritë e Korçës, nga qetësia, nga pastërtia e rrugëve. Qyteti i Korçës është i gjithë i bukur dhe është shumë vështirë për të bërë dallime dhe për të ndarë. Korçë është qyteti i serenatave, qyteti mesojtore së parë shqipe, qyteti i bukurisë, ka çdo gjë, vetëm gjëra të bukura dhe të mira në Korçë. Përshtypjet më të veçanta edhe miqve, por dhe mua personalisht, na bëri muzeu i artit mesjetar, muzeu i ikonave, i cili është me të vërtet një muze shumë modern, shumë i konceptuar në mënyrë shumë artistike dhe praktikisht gjithë kjo pasuri e popullit tonë e pasqyruar nëpërmjet ikonave tregon kronologjinë, lashtësinë e popullit tonë, shpirtin e tij artist, i cili me nëpërmjet pikturave dhe ikonave të vendosura nëpër kisha i jep një dimension tjetër Shqipërisë. Yes, this is for the first time for me and my wife. Është hera e parë për mua dhe bashkëshorten time që jam në qytetin e Korçës dhe jam i kënaqur që miku im, ambasadori i Shqipërisë në Maqedoni, na ftoi të jemi këtu. Jam i befasuar, ishte një udhëtim impresionues. Na pëlqeu shumë qyteti, muzeet që vizituam dhe pazari i vjetër. This is the first time I came to Korçë. Është hera e parë që erdha në Korçë dhe në Shqipëri dhe jam shumë e impresionuar nga bukuria dhe kultura e këtij qyteti. Vizitova mes të tjerash edhe Muzeun Oriental, i cili ka një sfond të pasur me element të artit japonez. Jam shumë e impresionuar, është një qytet shumë i bukur. Kjo ishte vizita e tyre e parë në juglindje të Shqipërisë dhe Korça duket se i ka befasuar për sa i përket zhvillimit të saj, duke lënë kështu të hapur mundësinë e një vizite tjetër në një kohë shumë të shkurtër.